u bë çamur me inceneratorët dhe ja ta mbaroi. Inceneratorët në fund fundit po i shikon spaku apo jo. Këta e dënon 10, këta 5, këta 3, këta 2, këta. Ndërsa u bë një spektakël, u bë një lojë ku pjesa e djathtë ishte sulmuese, ishin prokuror dhe hetuesët, pjesa e majtë ishte sepse kemi pushtetin apo jo. Ishte pjesa e dëshmive. Por në fund të fundit vendos drejtësia. Kështu që komisionet hetimore për çfarë do lloj situate, për mua personalisht, por edhe për mendimin që ne kemi pjekur, nuk duhet të ekzistojë. Nuk ka lidhje kjo. Se tani çfarë po bëhet? Ndodh një gjë, të ndërtojmë komisionet hetimore, po mirë më lërja prokurorisë këtë. Çdo deputet, çdo grup deputetësh ka të drejtë që të marrë informacion. Ta mbaroj. Po. Është në kushtet tuaj. Për çfarë vlen? Është në ligj. Të marrë informacion për gjithçka ai do. Dhe ta çoj dosje në prokurori. Siç bëri Taulanti pa komision hetimor, çoi një dosje në prokurori dhe kishte folur pa Berishën, po thua. Partizanin, po. Po. Dhe për gjithçka nuk ndërpritet rruga, se duket sikur krijohet një mjegunaj që po ne, nëse ne nuk e pranojmë komisionin hetimor.